Pëlqej atë gotën. Atëherë, Seriozisht e ke? po, tekstualisht shumë. Seriozisht tha Egi që rrezikon Brikena? Egi. Ishe out brenda shtëpisë, je out jashtë shtëpisë. Okej, Selin. Selin do doje ta shikoje jashtë. Shëndrit? Gimbon. Gimbon, Edisa? Brikenën, Brikenën, Brikenën. Brikenën. Pa tjetër, bën Që të më sens. çoj një dron, që të më çoj një dron. Tani, O Ledion, se sot vjen Po s'ke nevojë për drona ti moj motër. O Edisa, ty të çojnë drona nga gjitha ndej, edhe nga kthesa e Kamzës ka. Ç'është ishte kjo që tha Greta? Ju pëlqeu Prime sonte, 100% buxhet. Atëherë sonte Brikena, në Big Brother Mateo, ka ardhur, Selin, Gimbon, televotim. Një restorant i cili prej më shumë se 10 vitesh. Nama sushi, po han sushi. Folur për nama sushi. Profesionalizëm. Jo fast food si ca të tjerë. Që nuk harrohet fok dhe tek kalaja Dhe, gjithashtu online porosisni gjithmonë përmes situata aplikacionit Selin, Foodini Greta, dhe ju vjen sa hapen Roger, Selin, Miri, video e Miri. Sigur se do the. Ai po them Tabela, ka, tabela. Paç. Ju bëri përshtypje ndonjëri jo? 200 mesazhe ka çu Monika. 200, ë? 200, ë? Se është super film. Jo them ti, Mos o a thuj do- si a po do super të film, bësh se ndonjëherë- mos na presin pritshmëritë. Jo, unë e kam bërë, nuk është se është një Po jo, unë ke filmi im them unë. Po çfarë roli kam unë? E, Ledion nuk tregon ato. Në vërtet? Po, edhe jeta e këtij mund të jetë një film Mund të shumë i bëhet film bukur. shumë Se Okej, po, po mirë, unë mund ta luaj Arbrin se i ngjaj po Me qiell, pozitiv ë, ti. me pozitiv. Pozitiv. Shyqyr që më sa dikush që je pozitiv. A pse më- e, i thot gjithë Shqipëri që s'ka një natë thonë që s'ka. Nesër, e po mirë, patjetër. Një nga këto aktorët e Hollywoodit edhe i thonë që, no, duhet të jetë shumë e vështirë, i thonë që ti të luash këto filmat. Dhe i thotë ky çfarë pune bën ti? Unë tha jam doktor. E pa ajo është punë e vërtetë. Kjo puna që bëj unë është hajde gri sallat këtu një 4 orë të mira edhe Po, po ka njerëzit të japin atë që duan, atë që meriton. Atë që meriton ja jep ti vetes. Natën e mirë dhe paçi fat.